Tre persona dhunuan këtë mëngjes avokatin e liderit të Demokratisë Liberisha për motive ende të paqarta. Policia thotë se ka identifikuar njërin nga autorët, ndërsa mazhëranca dhe opozita u përfshin në replika. Mazhëranca pritet votoj nesër në parlament të ngritjen e Komisionit Posaçëm Antikorrupsion. Opozita thotë se nuk do ta votoj dhe nuk do të bëhet pjesë e tij, pasi nuk e konsideron si nismë serioze, por si propagandë të qeverisë. Në Ministerialin për Arsimin e Lartë Europian të mbajtur në Tiranë, Kryeministri Rama propozon një aliancë si NATO për të ndihmuar këtë sektor. Në të njëjtën ditë, Berisha publikon planin për arsimin që parashikon paga deri në 130.000 lekë për mësuesit. Euro vjen të qëndrojë në nivelin e 100 lekëve duke shënuar një normalitet të ri në tregun valutor. Banka e Shqipërisë thotë se sasia e lartë e valutës në treg është pastaj e turizmit, investimeve të huaja dhe eksporteve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës deklarojnë se nuk shohin arsye për të vendosur sanksione ndaj Izraelit, ndonse kundërshtojnë sulmin izraelit në Rafah. Shtëpia e Bardhë thotë se Tel Avivi nuk i ka shkelur deri tani vijat e kuqe. Kur kanë mbetur edhe 16 ditë nga nisja e kampionatit evropian të futbollit, sulmuesi i kombëtares Yasir Hasani thotë se Shqipëria jo vetëm që do të synojë të kalojë grupin, por edhe të jetë surpriza e këtij kompeticioni të madh sportiv. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Jemi me lajmet e orës 15:30 minuta. Në nisje të këtij edicioni do të flasim për ngjarjen e rëndë shënuar sot në kryeqytet, atë të dhunimit me grushtë dhe sende të forta të avokatit Sokol Mëngjesi. Merin Maçi është me mua në komunikim të drejtë për drejtë për më shumë detaje. Merin, çfarë dihet deri tani për rrethanat e ngjarjes? Analizimi i kamerave të sigurisë në zonën Pjetër Bogdani, aty ku regjistrua dhe ngjarje rëndë mëngjesin e sotëm ku pre e dhunës fizike ra avokati Sokol Mëngjesi, i ka dhënë një dinamik më të qartë grupit hetimor të policisë dhe prokurorisë të Tiranës, lidhur me mënyrën se si kanë vepruar tre autorët e kësaj ngjarje, njëri prej cilëve është identifikuar pikërisht përmes pamjeve filmike. Kanë qenë këto të fundit ato që kanë bërë të mundur identifikimin e një automjeti i cili dyshohet të ketë bërë largimin nga vendi i ngjarjes, pra kopshti ku avokati dërgoi djalin e tij mëngjesin e sotëm, pas cilit u dhunua nga këto tre persona, të cilët i kanë hedhur dritë uniformave blu dhe kanë çuar ato të fund këto të fundit në identifikimin e njërit prej tyre, për cilin vijnë kontrollet në disa zona të kryeqytetit. Ndërkohë është duke u punuar për identifikimin e dy personave të tjerë, arrestimi i të cilëve do të çonte më pas edhe në dokumentimin për zbardhjen në plot të kësaj ngjarje. Sa i takon pistave të hetimit që po ndjek policia, janë disa informacione të cilat po verifikohen nga grupi hetimor, ndonse një prej pistave ku po kryen verifikimet shumëta është lidhet me një konflikt për çështje pronësie. Merin, si paraqitet gjendja shëndetësore e avokatit? Nga momenti kur është regjistruar ngjarja e rëndë prej orës 8:50, avokati ka paraqitur një gjendje të stabilizuar në spitalin e traumës, aty ku po merr mjekim, por vetëm pak minuta më parë më është bërë me dije se ai është kaluar në intubim për shkak të disa komplikacioneve në mushkëri që janë shkaktuar pikërisht nga sulmi i regjistruar mëngjesin e sotëm nga tre persona, të cilët ende janë në arrati dhe për cilët po punohet nga ana e policisë. Të paktën dyshimet janë të jetë goditur me përforcues grushti, çka ka shkaktuar hematomat shumëta në kokë dhe në trupin e avokatit Sokol Mëngjesit, çka kanë sjellë dhe këto komplikacione shëndetësore. Për shëndetin e tij në spitalin e traumës ka qenë e pranishme dhe vajza e ish kryeministrit Sali Berisha, zonja Argita Maltezi, ndërkohë që ka patur dhe një reagim zyrtar nga zyra e shtypit pranë Partisë Demokratike përmes zëdhënëses Floriana Garo, deklaratë të cilën juftoj të ndiqni në këto momente.
Sot në mëngjes, tre bandit të urdhëruar nga Edi Rama kanë sulmuar dhe goditur me leva në kokë në qendër të Tiranës profesor Sokol Mëngjesin, avokati i mirënjohur i kryetarit Partisë Demokratike Sali Berisha. Ky është një akt kriminal dhe hakmarrje e verbër primitive e Edi Ramës, sepse ai, së bashku me kolegët e tij, faktuan para shqiptarëve me prova dhe dokumenta zyrtare të pakundërshtueshme se procesi gjyqësor kundër kryetarit Partisë Demokratike është një proces kryekput politik i bazuar në një piramid mashtrimi. Merina, ka pasur ndonjë reagim nga mazhoranca? Sigurisht ngjarja e rënd kanë gjallur reagim edhe nga pala e mazhorancës përmes ministrit të brendshëm, ministrit i cili është përgjegjës, nëse mund të themi, edhe për të gjitha operacionet që zhvillon policia e shtetit. Zoti Balla ka patur një reagim lidhur me çdo akuzë që është hedhur në drejtim të kryeministrit, si personi i cili të paktën sipas opozitës ka organizuar këtë sulm ndaj avokatit Sokol Mëngjesi. Dhe statusi i bër nga Zoti Balla vjen sim poshtë. Lexoj që zotëria i penxherës së drejtësisë, referuar këtu ish kryeministrit Berisha, ka lëshuar zëdhënësit për gënjeshtrat e tij duke sulmuar kryeministrin si urdhëruesin e një sulmi kriminal ndaj njërit prej avokatëve të tij, zotit Sokol Mëngjesi. Ngjarja ndodhur mëngjesin e sotëm është ndjekje nga policia e shtetit, e cila tashmë ka identifikuar njërin prej tre autorëve dhe po punon për identifikimin e dy të tjerëve. Zoti Balla bën me dije përmes këtij reagimi se ka komunikuar dhe me kolegët avokat të zotit Mëngjesit, duke marrë dieni lidhur me gjendjen e tij shëndetësore, por duke i falendëruar edhe për informacionet që i kanë vënë si qytetar, por dhe si koleg të personit të dëmtuar. Gjithashtu është ka patur një komunikim me mjekun i cili po kujdeset që prej momenteve të para për shëndetin e avokatit të Mëngjesit, dhe gjithashtu reagimin e tij e mbyll me një urim për shërim sa më të shpejt të zotit të Sokol Mëngjesit, duke shpresuar që këto akuza të ardhura nga ish kryeministri Berisha mos cënojnë pikërisht hetimin që po zhvillohet dhe të ndalet këtu kazani me helm që ai po hedh për publikun, paktën si e cilëson ministri i brendshëm, me qëllim vetë viktimizimin politik të një të korruptuar i madhor. Kështu e përmbyll statusin e tij dhe reagimin për ngjarjen e rënd si një përgjigje edhe ndaj akuzave të bëra nga opozita rreth sulmit të paprecedent regjistruar mëngjesin e sotëm ndaj avokatit Sokol Mëngjesi. Merin, faleminderit për gjitha informacionet që përsollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë, pas siglës të tjera zhvillime. Mazhoranca pritet të votoj nesër për Komisionin e posaçëm antikorrupsion, por a do të bëhet pjesë e tij opozita? Më shumë detaje është Yldiz Shubaipi në komunikim të drejtë për drejtë, po Juna. Anjola, opozita nuk do të votojë ngritjen e komisionit të posaçëm antikorrupsion dhe njerazi nuk do të bëhet pjesë e këtij komisioni. Për këtë arsye dhe në këtë vendim kanë arritur demokratët pas një mbledhje që Gazmend Bardhi ka zhvilluar për afro 2 orë në Selim Blu me deputetët e Partisë Demokratike. Pas mbledhjes, zoti Bardhi është shprehur se mazhoranca do duhet ishte konsultuar më parë me opozitën dhe njerazi do duhet që ti bënte të ditur opozitës edhe objektin e punës së këtij komisioni. Nëse mazhoranca e ka seriozisht të shprehur kryetari i grupit parlamentar të demokratëve Gazmend Bardhi luftën kundër korrupsionit, atëherë ajo do duhet të nisë nga korrupsioni elektoral. Po për më shumë rreth deklaratës së mbajtur nga Gazmend Bardhi pas takimit të zhvilluar me deputetët e grupit parlamentar, le të ndjekim një pjesë të qëndrimit të opozitës, e cila tashmë e bëri të qartë që ditën e nesërme nuk do të votoj as ngritjen e komisionit posaçëm antikorrupsion dhe as do të bëhet pjesë e këtij komisioni që do të ketë në përbërje 11 anëtar, 6 prej të cilëve do t'i përkasin mazhorancës dhe 5 opozitës. Dhe vendimi jonë është i qartë, ne nuk votojmë ngritjen e këtij komisioni të posaçëm. Pala tjetër nuk ka vullnet për të luftuar korrupsionin dhe ka patur 11 vite kohë për të garantuar mirë qeverisjen në dobit qytetarve, në fakt ka ofruar të kundërtën. Nëse Edi Rama ka vullnet për të luftuar korrupsionin, ta fillojmë në këtë sesion me luftën ndaj korrupsionit zgjedhor. Pas zgjedhjeve të lira dhe ndershme, nuk mund të ketë luftë ndaj korrupsionit.
Juna, majoranca do të ngrej e vetë me këtë komision? Në fakt, Anjola, burimet më konfirmojnë brenda majorancës se majoranca ka për qëllim që të marrë konsensusin sa më të gjërë edhe të opozitës, për këtë arsye nuk përjashtohet edhe mundësia që në seancën e nesërme parlamentare të tërhiqet, ta tërheq pra projekt vendimin për ngritjen e komisionit të posaçëm antikorrupsion me qëllim që të nisë edhe diskutimet, konsultimet me opozitën. Megjithatë, më duhet të theksoj se vetë Gazmend Bardhi pas mbledhjes së grupit u shpreh se kishte patur një mesazh nga ana e kryeparlamentares Lindita Nikolla drejtuar kryetarëve të grupeve parlamentare për të diskutuar për këtë çështje, gjë të cilën ai e konsideroi dhe e cilsoi si fasadë dhe propagandë nga ana e majorancës, e cila do duhet që më herët të ishte konsultuar me opozitën dhe të kishte vënë në përpara tryezës edhe objektin e komisionit, objektin e punës së këtij komisioni. E qartë, ju na faleminderit për gjitha informacionet që përsole në komunikimin e drejtë për drejtë nga selia Partisë Demokratike. Ndërkohë, policia e Tiranës ka njoftuar sot ndalimin e 49 vjeçarit që një ditë më parë hodhi molotov në protestën organizuar nga opozita dhe Alianca për mbrojtjen e teatrit përpara Bashkisë së Tiranës. Sokol Bushkola i undalua pasi akuzohet se kreu akte të dhunshme gjatë tubimit duke hedhur mjete piroteknike. Bushkola i akuzohet për prishje të qetësisë publike, shkelje të rregullave mbi lëndët plasëse dhe djegëse, shkatë rrimi pronës me zjarr dhe goditje për shkak të detyrës. Ai akuzohet dhe për vrasje me dashje mbetur në tentativë pasi rrezikoi jetën e gazetarëve dhe qytetarëve të tjerë. 49 vjeçari rezulton se është ndaluar edhe pas protestës së 7 majit. Policia procedoi në gjendje të lirë edhe një 22 vjeçar. Kryeministri Edi Rama mori pjesë sot në ministerialin e arsimit të lartë që mbahet për herë të parë në vendin tonë. Rama tha se sistemi demokratik është në një sulm të vazhdueshëm, ndaj dhe propozoi ngritjen e një organizate të ngjashme me NATO-n për mbrojtjen e arsimit. Kryeministri shqiptar mendon se qeveritë në të gjithë botën po shpenzojnë më shumë nga buxhetet e tyre për mbrojtjen dhe armatimet sesa për arsimin. Propozimi konkret që Rama jep në fjalën përshëndetëse në Ministerialin për Arsimin e Lartë Evropian që po mbahet në Tiranë është krijimi i një organizate të madhe të ngjashme në strukturë me Aleancën Atlantikut Veriut, por që të ketë në fokus politikat dhe operacionet për arsimin. Ardhmja nuk mund të mbrohet nga armët, por nga dia dhe nga njohuritë. Kështu që armët janë të rëndësishme në një moment caktuar kur vihet në rrezik jetë. Por kush sheh që bota demokratike ka patur mundësinë që të përdorë ose shfrytëzojë kaq shumë para për të bërë rezistencë ndaj një agresioni dhe ndërkohë në fushën e arsimit fatkeqësisht vazhdon të mbetet një pjesë e vogël e këtyre buxheteve që përdoren. Kjo gjë duhet të na bëjë ne të mendohemi edhe një herë për këtë çështje. Ka ardhur koha që ne të ndërtojmë një NATO të arsimit. Akademik përfaqësues të Komisionit Evropian e krerë të ministrive të arsimit të vendeve që janë pjesë e procesit të Bolonjës do të diskutojmë për dy ditë në Tiranë mbi sfidat aktuale të arsimit të lartë. Shqipëria ka afro 20 vite që zbaton në universitetet e vendit, ciklet e studimit të procesit të Bolonjës. Ka ekspertë të fushës që mendojnë se ky proces ka dështuar e ka të tjerë që i kundërshtojnë të parët. Qeveria shqiptare thotë se arsimi i lartë në vend ka hyrë në një etapë të re me ndërkombëtarizimin e universiteteve. Një marrëveshje e tillë u firmos të martën mes Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe Universitetit Austriak 150 vjeçar të Bokut. Partia Demokratike që drejtohet nga Berisha ka prezantuar sot programin e saj për arsimin. Në një lidhje online, ish kryeministri premtoi se në mandatin e parë në marrjen e pushtetit do të ketë rritje të ndjeshme rrogash si për mësuesit edhe për pedagogët. Arsimi për demokratët dikto nevojën e një programi emergjence ndaj dhe 5% e prodhimit të brendshëm bruto, sipas tyre duhet të shkojë për rimëkëmbjen e këtij sektori. Gjatë prezantimit të programit për vitet 2025-2029, ish-kryeministri Sali Berisha vuri theksin tek rritja e pagave për arsimtarët dhe pedagogët, si dhe ajo e fondeve për kërkimin shkencor. Dy fishim dhe objektiv drejt tre fishimit të rrogave të arsimtarve, në mandatin e parë nuk do ketë rrog ndën 1300 euro në arsimin shqiptar, nuk do ketë rrog ndën 2000 euro në universitet të vendit. Shkaktar për gjendjen që po kalon ky sektor, Berisha bëri kryeministrin Rama. Modeli Rama Gjinush është modeli falsitetit, i gënjeshtrës, i pseudo kërkimit. Programi për arsimin e demokratëve parashikon gjithashtu edhe përgjysmimin e tarifave të studentëve në universitetet publike, si dhe bursa dhe zero tarifa për çdo nxënës të arsimit profesional dhe për çdo student nga zonat e varfra dhe të shpopulluara.
Kamera e televizionit Klan ishte në Gjadër, aty ku vjojnë punimet për ndërtimin e kampit të emigrantëve në bazë të marrëveshjes me Italinë. Punimet po kryen nga një kompani italiane, ndërsa synohet që qendra e pritjes dhe kampi t'jen gati në nëntor. Në ish zonën ushtarake të Gjadrit vjon puna për ndërtimin e kampit ku do të qëndrojnë emigrantët e kapur në det. Punimet nuk janë dalur ndonsa hapja e kësaj qendre u shtypur në muajin nëntor. Në pamjet e siguruara nga televizioni Klan vërehet se në perimetrin ku po ndërtohet kampi deri më tani kanë mbërritur baza materiale, si dhe makineri të rënda që do të kryejnë punimet. Siç duket edhe nga tabela e afishuar në hyrje të kantierit të ndërtimit, punimet po kryen tërësisht nga italianët. Qeveria italiane pati si qëllim që ish zona ushtarake e Gjadrit të mund të priste emigrantët e parë në fund të muajit maj, por ky proces u shtymi 6 muaj. Punimet po ecin edhe në portin e Shëngjinit, aty ku do të ngrihet qendra e pritjes e emigrantëve që do të kapen në det për të kaluar më pas në Gjadër. Ndërsa presin procedurat për azil sipas marrëveshjes mes Italisë dhe Shqipërisë, qendrat e pritjes së emigrantëve në vendin tonë do të mund të menaxhojnë rreth 36.000 persona në vit. Fluksi i lartë i turistëve, eksportet dhe investimet e huaja direkte për Bankën e Shqipërisë janë kontributor të një normaliteti të ri në kursin e këmbimit. Dhe referuar shifrave të Bankës Qendrore, vetëm turizmi solli rreth 47% të fluksit të valutës së huaj në vend. Forcimi me të paktën 13.8% i monedhës vendase kundrejt euros që prej fillimit të vitit të kaluar konsiderohet nga Banka e Shqipërisë si një normalitet i ri, i cili pavarësisht se prek interesat e një kategorie të caktuar qytetarësh, mbetet një regjim i favorshëm për ekonominë e vendit. Referuar shifrave të Bankës së Shqipërisë, kontributorët kryesorë në këtë ecuri burojnë nga zgjerimi i shpejtë i turizmit me rritje vjetore prej 46.6%, flukset hyrëse të investimeve të huaja direkte me 10.6% më të larta se një vit më parë, si dhe paratë dërguara nga emigrantët, të cilët u përllogaritën me 14.2% më të larta se një vit më parë. Krahas këtij faktori, ecuria mbiçmuese e monedhës vendase ka reflektuar edhe rritjen e konsumit nga qytetarët e përpasoi kërkesën e lartë për mallra dhe shërbime. Referuar Instat për 4 mujorin e parë të vitit, importet kanë shënuar rritje me 4%, ndërkohë që eksportet e ushqimeve dhe pijeve qëndrojnë 7.6% më të larta se vjet. Hetimet e prokurorisë së Firenzës për një rjet italo-shqiptar të pastrimit parave kanë përfshirë edhe SPAK në kontrole në 4 qytetet vendit. Grupi kishte investuar 13.5 milion euro para të pista në blerjen e 31 restoranteve në vendin fshinj. Një hetim i nisur nga Prokuroria e Firenzës në Itali çoi në ekzekutimin e 27 urdhër kontrolleve në banesa dhe biznese, 4 prej të cilve u kryen në Shqipëri nga Prokuroria e Posaçme. Kjo e fundit e koordinuar nga Eurojust është duke bashkëpunuar me autoritetet italiane në goditjen e një grupi që kanë krijuar skema për pastrimin e parave të krijuara nga aktivitetet të paligjshme që lidhen me drogën. Në vendin tonë kontrollet janë ushtruar në Tiranë, Vlorë, Durrës dhe Elbasan, ndërsa në Itali në Bologna, Rimini dhe Firenze. Me anë të një njoftimi zyrtar, SPAK thot se ky grup i përbër kryesisht nga shqiptarë që jetojnë dhe veprojnë në Itali, kanë investuar 13.5 milion euro pasuri në 31 restorante në shtetin fqinj, 2 hotele, por edhe biznese të tjera. Hetimi tregoi se ata investonin në këto biznese para të pista, duke lëshuar fatura fiktive në vit deri në 1.1 milion euro, dhe këtë veprimtari dyshohet se e kanë kryer për më shumë se një dekadë. Mbi 11.000 rrënjë kanabisi u asgjësua në një operacion policisë së Shkodrës në zonat malore të këtij qarku. Në operacion u angazhuan 30 grupe kontrolli dhe dronë. Këto janë pamjet kur forcat të shumta të policisë së Shkodrës zbulojnë parcela të mbylla me kanabis në zonën e Malësisë së Madhe dhe Vaut të Dehjes. Bëhet fjalë për rreth 10.536 bim kanabis dhe 728 fitan të zbuluara dhe asgjësuara nga uniformat blu. Konkretisht në Dukagjin, Shal dhe Postribu gjetën 6.600 bim narkotike, ndërsa në Kelment 3.528 bim kanabisi. Lënda narkotike, siç mund të shihet, ishte kultivuar në terren të vështirë malor
për kontrollin e të cilit u angazhuan 30 grupe dhe dron të cilësisë së lartë. Krahas zgjedhjes dhe asgjësimit të tyre, policia po punon për identifikimin e personave që kryen kultivimin. Lidhur me këtë operacion të policisë së Shkodrës, reagoi dhe ministri i Brendshëm Tauland Balla. Ky i fundit teksa përgëzoi punën e uniformave blu, tha se shqiptarët duan një terren të pastër nga kultivimi i paligjshëm i bimëve narkotike. Kërkon dënimin e autorëve të sulmit që ndodhi vitin e shkuar në Zveçan, ku mbetën të plagosur 93 ushtarë të tij. Kreu turk i misionit të NATO-s në Kosovë thotë se pas atyre sulmeve, prezenca e KFOR është rritur me 1000 ushtarë të tjerë. Janë bërë një vit nga protestat e dhunshme në Zveçan, ku mbetën 93 ushtar të KFOR-it të plagosur. KFOR-i ka kërkuar që faktet të vërtetohen dhe autorët të mbahen përgjegjës për këtë sulm. Në reagimin nëpërmjet një komunikate, komandanti i KFOR-it ka theksuar se guximi i ushtarëve të KFOR-it ka ndihmuar në stabilizimin e situatës dhe ka parandaluar një përshkallëzim të mëtejm të dhunës. Pas dhunës kemi dislokuar rreth 1000 paqëruetës shtesë dhe forca të blinduara më të rënda në Kosovë. Ne kemi rritur patrullimin e KFOR-it në veri të Kosovës dhe kemi trefishuar numrin e patrullave, duke përfshirë përgjatë vijës kufitare administrative. Ky ka qenë përforcimi më i madh i kontingjentit tonë në Kosovë në një dekadë dhe kjo tregon se NATO është e gatshme të ruaj paqen. Në veri, tensionet urritën në vitin e kaluar pasi policia e Kosovës asistoi që në ndërtesat komunale të hynin kryetarët e rinj shqiptar. Kjo u kundërshtua nga popullata vendosë serbe që nuk pranoi rezultatet e zgjedhjeve lokale të prillit, votime që i bojkotoi. Washingtoni thotë se ende nuk sheh arsye për t'i vendosur sanksione Izraelit, ndonëse ky i fundit e nisi sulmin e shumë kundërshtuar në Rafah. Ka reaguar ashpër presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, i cili ka kërkuar që bota islame të mos qëndroj indiferente. Hyrja e tankeve izraelite në qendër të Rafahut, që simbolizon nisjen e sulmit të shumë kundërshtuar toksor izraelit në të vetmin qytet të mbetur në duart të Hamasit në Rripin e Gazës, nuk e shqetëson Washingtonin. Zëdhënësisht shtëpisë së bardhë për sigurinë kombëtare John Kirby në një konferencë përshtyp u shpreh se për momentin ushtria izraelite nuk ka shkelur kufite përcaktuar nga Washingtoni në sulmin e nisur. Washingtoni ka paralajmëruar se nëse sulmi zgjerohet në gjithë qytetin dhe rrethinat ku janë strehuar edhe 1.5 milion civil të ardhur nga zonat e tjera të Rripit Gazës për të shpëtuar luftimeve, do të ndalë ndihmat ushtarake për Izraelin. Megjithatë, sipas verifikimeve të kryera nga CNN, bombat e përdorura të dielën në një sulm ajror izraelit me 45 viktima në një kamp refugjatësh pranë Rafahut rezultojnë të jenë amerikane. Ndërsa në ditën që Këshilli i Sigurimit diskuton për situatën më të fundit në Rafah, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan kritikoi OKB-n për mungesë fuqie për të reaguar në situata të tilla dhe i bëri thirrje botës islamike të reagojë. India po përballet me rekorde historike temperaturash të larta, ende pa hyrë mirë vera dhe në zonat qendrore dhe veriore sot temperaturat i kanë kapërcyer 50 gradë Celsius. Ende pa hyrë stina e verës, në Indi po thyen temperatura që janë të pazakonta edhe për periudhën e kulmit të vapës. 52.3 gradë Celsius është rekordi i gjitha kohërave në Indi që u thye pas ditën e kësaj të mërkurë në rajonin e Delhit, ku bën pjesë edhe kryeqyteti New Delhi. Temperaturën 50 gradë Celsius e arritën edhe shumë qytete të tjerë në veri të vendit këtë të mërkurë, ndërsa në gjithë Indin këtë javë janë regjistruar temperatura nga 45 deri 50 gradë Celsius. Rajoni i Rajasthanit mban rekordin me 12 ditë nën zotërimin e këtyre temperaturave. Ato janë nga 4 deri në 7 gradë mbi normalen e kësaj periudhe. Këtë vit vapa e pasakont ka mbërthyer vendin që prej marsit dhe deri më tani ka patur 60 të vdekur. Autoritetet vendase japin alarmin për numrin jashtëzakonisht të lartë personave me probleme shëndetësore, kryesisht kardiovaskulare të shkaktuara nga vapa. Për këtë arsye është e pamundur të punohet nëpër zyra ku nuk ka kondicioner ose në ambiente të hapura dhe të ekspozuara drejt për drejt në diell. Në këto kushte të diktuara nga çrregullimet e shkaktuara nga ngrohja globale në të gjithë botën, pyetja që shtrohet është se sa mund të shkojnë temperaturat në korrik dhe në gusht në kulmin e verës. Kanë mbetur vetëm 16 ditë nga kampionati europian i futbollit, një nga kompeticionet më të mëdha sportiv në kontinent dhe që do të vi ekskluzivisht në ekranin e televizionit Klan. Sulmuesi kombëtare Yasir Hasani thotë se Shqipëria do të synoj kalimin e grupit duke kërkuar të bëj surprizën në këtë kompeticion.
Jasir Hasani është ndër lojtarët e parë që kanë rritur në Tiranë për të nisur përgatitjet për Europianin. Hasani thotë në një intervistë për TV Klan që është edhe transmetuesi i të gjitha ndeshjeve të Europianit për territorin shqiptar, se ndër Italisë, Kroacisë dhe Spanjës do të zbresin në fushë me dëshirën që patën në fazën kualifikuese për të fituar çdo ndeshje. Skuadra e ka një mentalitet fitues, nuk ka rastin se kemi ardhur në Evropian dhe ne duhet ta bëjmë surprizën akoma më të madhe tani në Evropian, sepse duhet t'i tregojmë gjithëve botës sepse me të vërtetë kemi lojtarë shumë të mirë, një staf shumë të mirë. Sulmuesi kujdesi shikon për ndeshjeve të grupit. T'ja dalim pse mos shkojmë ta kalojmë grupin. Sidomos me tifozët besoj se do ja dalim çdo ndeshjen e parë. Shënuesi i tre goleve në fushatën kualifikuese të Europianit ka ende për të dhënë. Hasani beson se do të tundë rjetën përsëri. Zakonisht më pjesin shumë a dëshënosh kundër Donnarummas apo Kroacisë apo Spanjës, unë kam thonë, e kam një ndjenjë që do shënoj kundër Italisë edhe kam një ndjenjë që do bëjmë gjëra të mëdha atje. Shqipëria nis Europianin më 15 qershor në Dortmund pikërisht ndaj ekipit kampion fuqi i Italisë. Në katër ndeshjet e mëparshme me këtë ekip, kombëtarja ka vetëm humbje, por kuqezin shpresojnë të bëjnë kthesën në finalet e Euro 2024. Trajneri i Gjermanisë Julian Nagelsmann po përdor teknologjinë edhe gjatë stërvitjeve të kombëtares. Për këtë ai ka vendosur një ekran gjigant në fushë për të treguar gabimet lojtarëve. Julian Nagelsmann nuk do të presë që të bëjë analizën video pas stërvitjes në fushë, por mund ta bëjë atë edhe gjatë seancës. Treneri i Gjermanisë ka vendosur një ekran të madh 4 metra të gjerë dhe 5 të lartë në Spa and Golf Resort Weimarerland, aty ku përfaqësuesja do të qëndrojë. Një mënyrë për të korrigjuar gabimet më njëherë. Këtë metodë Nagelsmann e ka zbatuar edhe kur ka qenë trajner të Hoffenheim, Leipzig dhe Bayern Munich. Matje këtë ekran e ka marrë hua pikërisht Leipzigut sipas gazetës Bild. Gjermania i ka nisur përgatitjet për Euro 2024, ku ka si objektiv fitimin e trofeut pasi luan në shtëpi. Përfaqësuesja gjermane ka 3 tituj kampion të Europës i fundit në 1996. Fiorentina dhe Olympiakos do të përballen sonte në mbrëmje në Athinë në finalen e Conference League. Për ekipin italian është finalja e dytë randazi në këtë turne. Fiorentina do të provojë për të dytin vit radhazi të fitojë Conference League. Skuadra italiane ka një mision të vështirë pasi do të luajë ndaj Olympiakos dhe për më tepër në Athinë. Edhe pse në stadiumin e AEK-ut skuadra greke do të ketë një mbështetje më të madhe që nis nga rrugët e qytetit dhe shkon në tribunat e arenës rreth 32.000 vendeshe. Olympiakos eliminoi nga gara Aston Villën, që këtë sezon ka treguar një lojë të mirë në Angli dhe jashtë saj. Për Fiorentina, nëse do të arrinte suksesin, do të ishte trofeu i parë kontinental pas 63 vitesh, aso kohë fitoi Kupën e Kupave. Për Olympiakosin do të ishte era e parë në historinë e klubit. Finali e Conference League do të nisë prej orës 21 në stadiumin Hagia Sofia. Fituesi siguron një vend në grupet e Europa League. Kylian Mbappe është përzgjedhur futbollisti i vitit nga Globe Soccer World Europe. Francezi fitoi garën me Vinicius dhe Bellingham. Kylian Mbappe fitoi çmimin e lojtarit më të mirë të vitit në Globe Soccer Awards Europe. Ky vlerësim i dorëzuan në ceremoninë e mbajtur të martën në Sardinja. Sulmuesi francez triumfoi në garën me dyshen e Real Madrid, Vinicius Junior dhe Jude Bellingham. Ata do të jenë shok skuadre për sezonin e ardhshëm me Mbappen te Los Blancos. Kjo ishte era e dytë që Kylian Mbappe vlerësohej me këtë çmim pas atij të 2021-shit. Trajneri i vitit u shpall Xabi Alonso i Bayer Leverkusen, Barcelona për femra dhe Manchester City për meshkuj, kampion të Europës, merituan çmimin e ekipit të vitit. Zbulimi i këtij sezoni ishte Atalanta e Berazim Shitit, fituese e Europa League. Për herë të 12, menaxheri më i miru u përzgjodh Jorge Mendes. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.